Dhe jemi rikëthyrë në studio në këtë pjesë të dytë të programit Familia 7, eftuar a jonë është Najua Diba nga Brazili, është misionare e kryshterë në vendin tonë që prej vitit 1991. Përshëndetje, Najua. Përshëndetje. Mirë se na erdhe në studio. Falimin deri, uh, falimin deri si uh, ke fituar mua. Shumë të najsi të kemi këtu, dhe ke një emër shumë të bukur, Najua. Falimin deri. Cili është kuptimi emërituaj? është një emër arabë edhe ka kuptimi Najinaja Allah që do të thotë me ndihimo o Zotë. Më ndihimo o Zotë. Mm. Një emër vërtet shumë i bukor. Ju ke një vite që jeni në Shqipëri. është e vërtetë që në vitin 1979, në kohën kur Shqipëria e, ishte akoma në ndikimin e diktaturës komuniste, ju ishit pjesë e një grupi që në Brazil lutëshit për Shqipërin, madi me hartë në duar. Po, ne kishim zakon, une kishë zakon të lutë, me rarta, uhum. por chuncombe e de me assegurei que eu me para a por para cooptuar na filhinha a é Por não haver estado de detenente na escurte em uhum. ter vacílios outros para a estupraria porque é árduo por uhum. que tu pescar com o teu um dili, é de atëherë unë e filovë të lutë me, me dhja atëherë për Shqipërije. Po, ju nuk e një një Shqipërin, ju e kështë parë vetëm si emër në hart? hartë? Në hartë, po. Nuk e shë dëgjur asë për Shqipërinë? Asë për Shqipërije. Dhe ju lindi në zemër pra dëshira për të ardhur dhe përëndia e vendosi këtë në zemër në tuaj që ju po. të, të luteni të vini në Shqipëri. Po. Si kujton herën e parë, kur besoj erdhët si turiste për herët parë, apo jo? herë të parë me të e gjashë si turistët, por ishte në grupi për të lutë për Shqipërje nga Anglije mm -hmm. dhe me shetitemi këtu në Shqipërje dhe kemi lutë në për Shqipërje. E mban mështë si ka qënë Shqipërja në atë kohë në të djetë e gjashë? E mban, e Qëfar, qëfar Por kujton? ne me udhetimit e tilë, mm -hmm. ne i nga hoteli, pa? në vend e këzaktuar nga qeveria, nga qeveria shqiptarë. Jo si sot se ne etsim. Që mund të dinë uh -huh. një të lishëm. E, po, uh -huh. nuk ishin lishme për të e... Po erdhe si vizitor, po jo si për, për të edikuar unë gjilin. Jo, ne nuk i ke, kemi... Sepse në atë kohë nuk lejove. Pre gjiku uh -huh. unë gjili, sepse ne kishin qumë kujdes, për çka këte popë shqiptarë nuk i kishë në dëshirë të vendosë në rezikuas në personë, po, pa ditur që farë ishte. Pra erdhët të dhe dhe të mësi vizitore. A, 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 Ma në ta... sa vje që ke qënë atë kohë, kur erdhët për herë parë në Shqipëri? 39. 39. Në, si vizitorë në Shqipëri. Po. Uh, pastaj, cilat kanë qënë herë të tjera që ju erdhët në Shqipëri? Sepse e keni vizituar disa herë Shqipëri, për para po. se që përmëgjështë. Në 87, po? në 89, në nëntë e duher, edhe në nëntë e dhjetë e nishë, kam arre dhe kam ngellu këtu. Kem betur që në vitin nëntë e një. Po, dhe nuk ka që në letë për një vajzë të re nga Brazili, të vish në një vend që si Shqipria në atë ko, që në vitin nëntë e dhjetë e një vend dynë pësoj shumë ndryshime politike, e, e, kulturore. Une, uh -huh. si, e, si e kujton atë moment? Unë e kujtoj, për shemë, për maj, Uhum. Në mai, uhum. E në të dhe të nishë, a mund të kësej pak në po, prilih kur erdhë, për 5 dita erdhë, por në shoqë a ime Shqiptar, ma eme i lu me morava, a jo ma ka fitua të rri shtepi e nësaj, edhe pa leja me mori në shtepi, edhe ma vonë ka gjetu leja për muër të qëndroj. Po. E ka qenë shumë veshqyrë, sepse ishte rezikë dhe përlume për të ketë me problema me qeveria. Por, ma vonë, ne kemi, ajo ka gjithë për mua viza, mm -hmm. edhe une kam fillua te jetoj këtu, kam banu e 7 mojnë e 7 piesaj, edhe ma vonë une kam marrë me qera në në ati e të palat e agimi, mm -hmm. edhe këmë jetuar për një kohë e gjatë në, në Tirana, për dumbe 10 vjetë këmë jetuar në Tirana. Pa. Por ka gjitha gjerët të veçantë nga o dhjetimin tonë, këtu në Shqipëria, në mm herë, -hmm. unë e her, une kam në Gjirokastra, unë e Gjiro Kastra, une kam kërkuar në gotuji për në zonja, Pa? edhe filove të bisedoj me këtë familje, mm -hmm. edhe ne viti, kjo ka që ne viti të të dhjetë ne viti të të dhjetë e të të dhjetë e nëndë, kur erë dhe për seri, edhe i shkova të jetë e vizitoj këtë familje, pa? paleje nga qeveria, paleje, e, e më njërështu, <laughs> edhe ata ka me nduër që më njështë spionë, <laughs> edhe kanë marë në pytja të gjitha duan tari nga këtë familje, edhe unë pata frika për ata, edhe kanë folu me zoteri që ishte u dhe heqa të... Në atë ko, në të dhe të natër? U dhe heqa e, e, e u tonë, kam folu për ta, shiko, unë un un e kam shkua i spontanisht ati, ata nuk kam fitua mua. Pa. Ju lutëm, lajmeroj ato nga qeveria që qe mos denoni këtë njerë, që ata nuk kanë faja. Edhe la vdi zotë nuk kanë, nuk kanë beraz ne gje me këtë familje. Por ishte veshqirë atë at kohët, nuk e dine se ti ishte lindur në atë kohë kam qënë nëndë vjeqe. Dhe i di paka shumë gjëra dhe historinë e regjimit në atë kohë. Sigurisht që ka qënë e vështirë për ty të vish në ato vite në Shqipërije dhe me, me misionin që kishit ardhur për të predikuar unë gjilin, që në fakt jo bë mundur vetën pas viteve në ndjetë, kur u hapen dyret e Shqipëris. Pra nuk ka që në letë, ju vendoset në vitin 91 në Shqipëri. Kushtë siguron të natë për ty? Si ishte e filimi? Sa e vështi është e jetesa në vitin 91? Ishte vështi sepse nuk i kishte, nuk i kishte asnë e gjejë për të blerë përshenja për atë kohë këtu. Vita shumë të përkira. Eh, por ne kemi fillua të shkojë në Florinë, ose në Thessaloniki për të blerë i se ne si e rruë kishim kishë mundesi. Lëvizja dhe eh, ndëndë dhe të tjera. Televiz. Bom. Por vetë e shqiptarës kishën këtë mundesi, por ne e rruë kishim mundesi. Ma vonë Unë e kam blerë një makini vogli edhe me makini shkova tjene i grekje. Pilove të përshtatëshe me jetesën po, edhe të, të ambientoshe po. në Shqipëri. Ju erdhet me misionin për të predikuar unë gjilin. Po. Uh, cilat ati ishin disa nga shërbesa që ju njësët fillimisht në Shqipëri në vitin 1991? Unë e filove të vizitoj njerës në shtepie, këm filove të njohur, të bëj shëqerie, edhe tregova për unë gjili për ata, edhe shumë njerës, në prili 15 persona kanë pranuar krisht me mua. Edhe kam i shpejguar unë gjili për ata edhe kanë pranuar. Edhe shumit se për ata janë ende duke shërbjë e zonë e vazhdojnë e besim. Që mund të quen brezi parë besimit në Shqipëri. Po. Cila përveç se predikojë unë gjilin, qëfar që shërbes ashtira keni ndërmari? Gjithashtu jeni dhe themelues e kishës Emanuel në kamës që e vazhdojnë në uh -huh. shërbesat e saj. Mund të nga të pak më shumë? Ja, ne, të, ne kemi, gjysa herë ne kemi bërë për shempull mesimi gjuhë angleze, në filimi, po. e, ma vonë ne kemi bërë edhe gjuhë italiana të e në kishën, kemi mesua gjerët e tjera, punedores, kulinaria, ndonëherë, Se o Necão chefe tem gatoia, te uh -huh. oh. é e de Messói de, de, uh -huh. de sair. Os times têm drus, né? É de ter te bem de sair. Se não os times arabes, o Necão é de. é de gatoia. É de. dinheiro esflácil, seus temir. É de Messói, grara. Achou que tem bem do Necão Messúer. Tânia não quer mais do que Messúer. në momenti, por kam e gra gjitha herë. Pra, keni bërë kurset të ndryshme profesionale për gatimin, për të bërë punëtore të gratë? Jo, profesional, gra. vetëm... shtu e për shtepjak. Po, e profesionale? Po, në mënyrë e fjeshtë. Po, gjithësi marrë një, një zanat, e. një, kanë suar diçka nga ju, ha? Huh? Aha. Edhe, ma shumë unë kam punua me fjale për endisë, ma shumë kam pregjëku në gjithi. Dikoha, se përse une besoj, edhe besoj se ju besoj një sashtu, që ne mund të besoj me shumë gjera njerës, vej, por krya sorë, krya sorë është ata të këfejnë të këzoti me të vërtetë, të pajtojnë me zoti. Se në riu pa përëndia, pa kryshtë është pa përëndia në këtë botë. Edhe kryshtë është të vetëme rruga të zoti. Edhe nëse une Mesoj njerës të jetë në profesionalishtë të shumë, shumë e mirë, edhe nuk flasë për jetër. Mm -hmm. Si Jezus është të jetër. Edhe une nuk flasë për jetër, për ata të keni jetër, edhe jetër e për jetëshme, që fa kam bërë une? Nuk kam bërë ashtë jetër. Ate herë ma kryesore është që unë gjili për jetët e njarës, si për të gjithëve. Nga zhu, asë jekin i parë dore në përëndistove për njetën tëmë, ka oh. të nda? Qëfar oh, kanë dushuar të kti? Kanë e rri që nuk gjeni e kur, a kanë e rri që nuk gjeni e kur, jo. Nuk ka. Të gjithë ne jemi gjenë për shem. Por ah? Jesus, ele é tão tempo. Ele é que ele e não é que ele vertente. Tchikatitra. que chefe te pisar. Ele é E mulher que é um luxo. Mas se vestido Jesus, ele é e luxo. Ele é um luxo. Ele é këm liru e nga sigar. Te njohu te vërtetën, edhe vërtetën do te qërërojë. Edhe ne qofë se bërë e zotë që është Jezusi te qërëronë, me te vërtetën e i lirë. Edhe a i ka bërë këtën e jetën timi, sidë o nga te ditë me katë temi. Ma ka falur, unë ndjeva patë me përëndia, edhe zotë ma ka bërë, ne kërjesë ere. Unë i kam lindu për sëri, frimerisht, edhe zoti më ka dhënë në jetë të eri. Unë ishe mesuesi, ishe pedagog, kam të mberë shumë studimit e tjera, por qëfar ma me intereson ma tepër është të këti jetë me zoti, sepse a i vërtet është e jetë, edhe a i vërtet sjelë si ndryshimin e jetën tonë. unë e kam parë, njerës ma të ndryshme, në Brazil për shempo, me droga, me shumë gjera, mm -hmm. edhe kam pranua krishti, edhe krishti ka ndryshu e jetën ah. e tyre pa më bërë të tritimentë në edhe mjekë. Vetëm me lutja, veta kur ata pranojnë i krishti, krishti ka ndryshu e jetën e tyre, edhe ata kanë largua plotësisht nga drogë. Edhe gjerët e tilë, e o ne persono por mira, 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 mira. você precisou ter este futismo, e aí montar bem. te fazer este para mundo para mico, te fazer este para mundo para nierses, zote e montar bem. não tá bem. aí este beznik, aí este futismo, isso do rico nebe sói me netan, me de dezembro então, aí bem recolira por ne A i është e njëjtës dje, sot edhe nese. Nuk i ndryshon do të, sepse është e përindje, përindje s'ka nevoj për ndryshim. Aktualisht me qëfar shërbes ashtë po mereni në Shqipëri? Unë e këmë, jam më shurë e edhe bëj shumë më pak si prepara. Prepara isha shumë ativë, për të një jam nga dalë, edhe në momentis që kam në problemën mm -hmm. e krahën tim, jam duke bërë É fisioterapia. Uhum. É de. Que tu, Domadjess, o nevinetirana é tirana, também fisioterapia. Cadu, mo e que é puna. É de. Astúcia é. Uma. E do que. Vetam, do quem diz mo pá que a -ne Bom, a, sim, a sim. nem queixa. Pá, mais saúdas na queixa? É, nem queixa na causa. sepse keni përmbushur pjesën më të madhe të shërbesës të ndë për gjatë viteve. Ja. Kush me ndoni si janë vështërësit më të mdha për një misionar, që vjen nga një vend, një vend tjetër? Të të A në fillim është shumë vështërën në fakt, e, ka shumë stres për të mesuë gjuhën, për të mesuë kulturën, o, për të përshtatur, për të për të bëjë shëqeria, se você não quer me ver tão teniers que, que me deixe de ter futo negouia teniers undile uh, um e de no que me da churia ou se medicia nem que me nem me ter me miti te pople teniers vem e de e eu ver tão

jashtë zakonsh për kulturë i shqiptarë. Po keni më një 25 vite. Lezoj për kanoni lekë duka gjeni sa, ane? sa të mundesi, <laughs> blej libra me, lezoj edhe mendoj për ata. Kam shumë që e fëgjerët e tjilë. Nazhu, apo në, në Brazil shkoni? Sa e shkoni në vendinje të uaj? Unë e herit e parë, këmë qeni 7 vjetë pa shkuar. E, dhe ma vonë nga 3-3 vjetë këmë shkuar e dhe tani shdovit të shkojnë e herë. Tani shkojnë eh, i shdovit dhe vizitoni bendindjen të uajnë. Eh, po. Po. A mund të najep një vargë i ngura një vargë varg të ndinë të preferuar në Bibel? E... Eh, ka shumë vargë se ne preferojnës... Në qëpjër në zemër. <laughs> ne qofë se... Ne qëpjër në zemër, mirë. Um, në qofë se ti ke, në qofë se ke rinjallu me krishqë, mos me ndonë në gjere nga këtë botë, por gjere që janë nga lartë. Kur është krishqë, jetë a ju e. Të falendoj e vërtet për inkurajimi nashua, edhe unë të uroj jetë të gjatë. Faleminderit Keni vendosur tjetoni deri në Shqipërin, gjitha vitet në vazhdim? i mendoj që jo, unë edhe pak ndoshtë... Mund të largosh për në vendinjën tërnda. Por dhe. jo, tani, tani, por edhe pak. Të rojë jetë gjatë edhe zonë të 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 kojtë. Falemenderit, zonë të edhe juve. Mirë pafshim të herë. Mesi të të kishim në studio. Kemi mbritur në fund të programit Familia 7. Lutuni që përëndia të pais me koraj që të tregoni për krishtin atyre që i njini. Të tregoni për gjërat e mira që përëndia ka për ju. Unë roj që të kaloni një javë të bukur në vazhdim, të akomi programin e radhës.